Le docteur Skeen Mimosa Mosai. E kam njohur Mimosën amatorë në Sukës, kur ishte drejtori i pallatit, shumë e shkatët, shumë e zonja, vrapimin e përri ta masi një atlete profesioniste. Vetëm Mimosa, vërtet, duhet nga bëjë krenarë. Ka ardhë engas nga Aleksandria për të kënduar në këte mjedis magjik. Dhe kënga është kur më del në derë. Po nuk dolin në derë. Faleminderit.